Në kjo ka qënë ajo që ka ndodhur dje në protestën e tyru nga Zoti Berisha dhe Zoti Meta. Zoti Logu, si, si e patë protestën e djeshme, kishte e duhet të në pjesmarja? Për ishtë vërtetës, pjesmarja nuk është se ishte me knaqme, do, e knaqme. Protestat e rithemelimit sa vindhe dhe, dhe, dhe të kuren. Pa diskutim që protestat e, i bëjnë mirë demokracisë, janë një instrument ku e, popullit e, i shëbën që të, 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 shfaj, të, të shprej një reagim ka shi qeverjisë, një mase, një nxarje që të rëndit opinionin gjitha në radhë, por ka diçka. Radhë par protestat nuk mund bën për zdo qështi, për zdo kaos. Ne kemi parë rithenelimi ka bërë protest për uh, Minishengenim, Balkanik, për vizitën e Zotit Vucic, që ishte një protest për të thujse e dështuar ka bërë protest ditën kur mbaj samiti pashkim dhe Europian me Balkan për një morë, që ishte pëthuaj e dështuar, ku ndohë incidenti. Po ka patur dhe protestën në Shtatorik, ka patur edhe po, ja, kënë dhe protestat tjera është në qënë masive. Dhe kemi protestën e djeshme për kunder me Gonikot. Ta e me Gonikot, me vërte është një skandal, është një mega skandal. është përfshirja kërminisit Shqipërisë në një rast korruptiv të një zyrtarit lartë FBI-së, ku mund të cënon, rezikon të cënon dhe mardhanjet mes dy shteteve, por ka diqka. Zoti Rama, që fërstinon të Rama, që fërstinon të izolimin e partijës demokratike dhe ishkë kërën nësaj. Një personi që nuk është pjesë jash partijës demokratike, që farë intereson këtë që është? Një, një individ që është pjesë e elektoratit këri, nuk i bje në ndërmen të fare, zero, zero interes ka. Ta gjoj në media, jo më të dalë të protestojë. Pra, pra, pra ne thashe, në shumë rëndësishme dhe për qëfar del protestonë.